Blerim Reka, kandidati për presidentin mbështetur nga Alianca për Shqiptarët dhe Lëvizja Besa. Mbrëm vazhdoi fushatën e tij në Veles dhe në fshatin Jabollqish të poshtme dhe të epërme. Ai tha se Republika nuk njeh demokracinë e dozuar për kombet statistikore, të cileve u lejohen aq të drejta sa përqind janë. Sipas tij, vetëm sundimi i ligjit dhe të drejtës mund të çronjos qeverisjen e oligarkëve. Strategjia jonë është shikimi i qytetarëve sy në sy, përballja me ta, vizita në çdo fshat dhe kërkesa e votës derë në derë. Nuk është me rëndësi a jeni fshat i madh apo i vogël, me rëndësi është jeni votues. Dhe e drejta e votës është e drejtë e shejtë. Domethënë është vetëm e drejta juaj dhe mos lejoni që të manipulohen votat e juaja. Gjatë takimeve Reka me qytetarët, diskutoi për korrupsionin, nepotizmin dhe krimin organizuar, si shkak për humbjen e besimit të qytetarëve në shtetin dhe shpërngulje masive.